Një sherr masiv është regjistruar në Shkodër, ku janë përfshirë 7 persona të cilët janë goditur dhe kërcënuar me njëri tjetrin. Incidenti ka ndodhur brenda një lokali, por fal ndërhyrjes së policisë është parandaluar për shkallëzimin më tepër i konfliktit. Lokali në fjalë ndodhi në Koplik, ku dy shohës e shtetësit e përfshirë janë konfliktuar për motive të dobta me njëri tjetrin. Në njoftimin zyrtar, policia bën me dije se në pranga kanë përfunduar Fatmir Mema, 48 vjeç, Meriklet Mema, 22 vjeç, Lirim Mema, 24 vjeç, Lavdrim Mema, 24 vjeç, Agron Bajrakurtaj, 52 vjeç, Jurlind Bajrakurtaj, 25 vjeç dhe Durim Bajrakurtaj, 40 vjeç, banues në Koplik dhe në Belfast, Irlandës së Veriut. Teksa policia ka ndërhyrë për shuarjen e sherrit, personat e arrestuar nuk janë bindur urdhrit të punonjësve të policisë gjatë shoqërimit në ambientet e komisariatit. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprimet e mëtejshme, për veprat penale kanosja, plagosja e lehtë me dashje, prisha qetësisë publike dhe mosbindja ndaj urdhrit të punonjësit të policisë së rendit publik.